Shumëve ju intereson din sa ma shumë për ty, Hoxha, që të përfitojnë për familjen tënde, mënyrën e jetesës, jetën private tënde nësë, edhe sidomos mënyrë e ushqimit, veshmbathjes e tjera. Të lutem na trego pikat shkurtë. Jetën e kalojmë jetë modeste, të thjesht, familjare, si çdo qytetar. Ndoshta nuk po them si çdo qytetar tjetër, se sot dikush jeton shumë mirë, dikush ndoshta me kushte më të dobta. Jetën e kalojmë në thjesht në këtë familje ku jam tash unë me fëmijët, me vllatë të mi. Veshmbathjen nuk e kemi sikur ata që nuk din garderoba sa tesha ka. Veshëm modest. I blej rrobat ndoshta më të lira ku janë. Ushqehem si gjithë popullata, 6 muaj specat freskët e 6 muaj prej frisit. Me gjizë, me ajrone, me tomële, me qëta që ka ushqehet gjithë popullata. Veshen, në shohin populli që tu kretë që ka veshim. Nuk po tham tash me keqardhje, po tham realitetin. Shumë herë në ndodhe, në ndëron dikush edhe me veshmbathje, Allah i ndëroft. Dhurat është ajo hedija, ajo pranohet normal. Jetojmë jetën si familje muslimane, inshallah ta'ala. 5 vakti falet me kretë e vlatë tonë falen kretë 5 vaktin, nga se edhe fëmija i kanë të kryu me shkollat në Arabie, 13, dhe më thonë janë të diplomu në botën Arabe, edhe këta 12 veçdit që i kam këtu vajzë dhe djalja, dhe ata janë kretë e lexojnë Kur'anin, kretë e falin 5 vaktin, jetën e jetojmë shumë normale, dhe më thonë në islam, mundohemi sa më shumë në islam, në veshmbathje si gjithë tjerët. Nuk shkem botikat veshëm, unë veshëm, sidomos tash bile ka njëherë po më kritikojnë, ndoshta e vladi djemët, se nuk e zgjedhish rrobat, pse nuk i blesht shtrajnëta. Unë nuk jam për asaj kategorie për të jetën, kur e shoh dikush prej popullatës tonë, nuk ka veshet mirë, unë mi ble veshet 100 euro ose 200, dikush që blen 300-400 euro veshe. Jo, me thënë drejten, nuk po thëmë nga modestia ty si vlla, po po të thëmë të drejten, unë e blej këpuc 5 euro. Skaj Jackie Chanit, ati, o thëmë pradhimit kines, pradhim Jackie Chanit. Edhe 5 euro e blej këpuc, që tash para 10 ditëve i kom blej një parë. Skaju në pisho që janë ato 5 euro. Se kam këtë dertë, nuk e kam breng unë këpucën as veshet, as hajen jo. Gjdo dit me hëngër buk, speca, gjizë, dhallë gjdo dit. Edhe apetitin e kemi, elhamdulillah, nuk e zgjedhi hajen. Por këto nuk e bëj unë nga vetë-vetiu bashkë kështu me thanë drejten, për arsye se pejgamberi jonë alej salatu wasalam që këne ka hëngër. Ajo nuk do të thotë që në mës me hëngër. Mirë, po kur e dim që ai ka qenë i uritur ditë të tëra, ka dalë bashkë në rrugë, e Ebu Bekri në rrugë, e Umeri në rrugë, i kanë shtrënguar barkun nga uria. Këto e din të gjithë ata që i përcjellin ligjëratat fetare tonët. Veshmbathja e Resulullahit çfarë ka qenë, fjetja çfarë ka qenë e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Na s'duhet më u bë marak në veshmbathje, në garderobën tonë, në hajen dhe të pijen. Gjërat e cilat hash, pish, hec, këqyr punë, a je aktiv, apo punojsh, a ki vigjilencë, a je rigoros për dhe një punë që duhet me kry, apo je veç i bëjnë punët shkile shko. Prandaj këtë jetë jetojmë, ndoshta po them si ma të thjeshtit, se dikush menon për neve çka hani. Ku më ditë çka hani, hoxhallarët çka han. Kem pas një hoxh me të cilin mu më kara për hise më nejt, edhe kam lexuar librat e tij shumë, e din ata të cilët janë rrugë Zotit egjiptian, masi që në Egjipt në 7 vjet kam jetu, Muhammed Mutawalli Sharawi. E një herë pyetën një program ishte minel elif ilal ya, prej shkronjës parë deri në fund. Qysh hash, tek hash, çka veshish, kur flensh, kur presish mysafira, si vizitojsh të tjerit, si të vizitojnë ty, këni. Tha çka hash ti? Tha unë ha çka ha çdo popull i Kairës. Është atje një far fuli, thënë ful. Tha ha të freskët ato pa fërgu fare. Pasulja më e madhe. Çajo që është, i thoshin moti e kam një prej pleqve, bakla. Ajo bakli ha dhe kithame fubja, është të përmend me në Kur'an, bakl. Ha thjesht si çdo kushi.
ajo s'duhet më na u bëm neve muslimanëve breng që t'ja kushtojmë artin e kuzhinës, do më thonë kuzhina të ketë artin e plot, të ketë specialitete ku më ditë çfarë. Të lënë ato ngelish në kuzhinë ti me orë të tëra. Neve na duhen punë, lexim, studim, angazhim, kontribut orë të tëra. E bukën hani co buk, hali co pite sa çka qëllona në knina. Për këtë se kemi dertes për veshmbathje, ma shumë na mundon që a jemi në gjendje dikant me ushqy dhe a jemi në gjendje dikant me e vesh. Kur unë hoxhallaret e mi që kam pas në Damask, na kanë tregua ata dhe kemi pyet se hoxhat duhet me i pyet në çdo pikpamje. Se ndoshta mundet me të bën hoxha i mirë, inshallah Allah na bën të mirë, me të bën hoxha model i jetës. Inshallah. A ka qenë Resulullah sallallahu alaihi wasallam model për kretë ummetin? Po. Sahabët gjithashtu. Brez pas brezi, edhe na mundim me kenë për dikend, inshallah, model në veshmatje, në haje, në modesti. Nuk fluturohet në këtë botë. E i kom pas unë e disa hoxhallar në Damask, e di prej tyne, njanin sidomos veçmas i cili akoma është gjallë, por tash është plakur, e gjveshte setrën e vetë, dhe ja veshte njerit në rrugë, dhe salam aleikum. Ja jep që do me thonë dvejten. Do me thonë drejten, mas jemi në këtë drejtim, kam dasht edhe unë me provu këta, se shumë gjonat e cilat i kemi pa, i kemi mësu, dhe i kemi përjetu prej hoxhallarëve tonë, dietarëve tonë, jem mundu të gjitha në botën shqiptare këtu me i praktikua. E njëherë para 5-16 viteve, ose ndoshta ma shumë, kisha bleni par rroba shumë të mira. Ka 20 vjetë ndoshta. Edhe po heci rrugës, pesho një plak në qytet këtu, në qendër të qytetit, ka qenë një thes, me gjona që ka lypo, shka ka shtinë to, qa për diun, shumë i përlim, shumë i palam. Më ra ndërmend mu, a i hoxha jam në Damask. Qka ka bon? Si shkërkush aty, këto s'dja i kam treguar dikuj, se zban, ndoshta edhe me i treguar, po janë do gjonat e cilat tregoj, ndoshta bajnë edhe të tjeri, si kur ti. Inshallah. Dhe ati plaket të lipi, thash, hiqe këtë thesin nga shpina e hoqa unë setrën teme, sa i kisha ble, e bona atë plakun pedant, frajere, pan, ja vesha setrë, mirë pa i frapat fesin, e qitin atë setrë, atë setrën e vete, shtini aty dhe heci. Me i bon, kjo mës në bon të brengë, mëse të prova me fjallë, le tjetë Allahu i knaqër prej punëve tona edhe prej ibadetit tonë. E këto janë gjonat e cilat kalimtare janë, arab që i thënë, eshja zaile. Qa kanë rëndësi të eshat? Robat. E veshish qka duhet me vesh, e nëzet, pejgamberi e kishte një robë për namazin, një robë për punë edhe u kry punë. E në ata shka një herë të dikush, kër i këshyrish ka 20-30 loj, 50 loj, ndështë edhe dikush edhe 100 loj, garderobën e ka një dhëmë, 5 me 7-8 kretë, zdin me njësë qka me vesh, i ka 20-30 kravata, zdi cilen me vuën, cilen me shtë, këta si janë gjo. Për mua qështu, Wallahu alam.